kundër, abstenim në 4, meratoj rendin e ditës dhe me këtë rendite si pikë të parë është fjala ime drejtuar Këshillit të Përgjithshëm. Sot në këtë sallë nuk mblidhemi vetëm si Këshilli i Përgjithshëm i Lidhjes Demokratike të Kosovës, mblidhemi si ndërtues të një të ardhme të vendit tonë, një të ardhme që i duhet shtetit të Kosovës, por mblidhemi para së gjithash, mbi së gjithash, si trashëgimtar të një rrugë të gjatë, të një formacioni politik që i ka dhënë Kosovës shtetin, lirinë, pavarësinë dhe standardin moral të një politike të përgjithshme. Jemi mbledhur për të folur hapur, për të vendosur drejt dhe për të dhënë Kosovës përgjigjen që e ka kërkuar prej nesh, një drejtim të ri për vendin, një shpresë e madhe për shtetin dhe një rrugë që i kthen Kosovës dinjitetin institucional. Ky takim pra nuk është vetëm një formalitet, nuk është vetëm një mbledhje rutinë, është një thirrje kohës, është një përgjigje jonë ndaj sfidës më të madhe që ka kaluar Republika Kosovës që nga shpalla e pavarësisë. Është momenti kur LDK-ja, Partia Shtetëformimit, ngrihet sërish për të dhënë zgjidhje. Kjo është arsyeja pse jemi sot këtu, për të marrë vendime që nuk na shërbejnë vetëm nesh, por Republikës Kosovës, që nuk i shërbejnë interesit tonë, vetëm interesit tonë për të ardhmën së vendit. LDK po hyn në një garë të re elektorale me një forcë që nuk vjen vetëm nga numrat elektorale, por nga përvoja, nga qëndrueshmëria, mbi gjitha nga trashëgimia jonë. Ne nuk jemi parti e improvizimeve dhe as e krizave të rrajshme, jemi parti e organizimit, jemi parti e maturisë, jemi parti e vetë shtetit dhe sot më shumë se kur Kosova ka nevojë pikërisht për këtë forcën tonë. Kemi ardhur këtu në një pritje e pas një pritjes gjatë, që nga kjo mbledhje të dalë një mesazh i fuqishëm për vendin, që nga kjo sallë të niset rruga e vërtetë e ndryshimit, që Këshilli i Përgjithshëm të flasë me një zë dhe një vendim që reflekton besimin e qytetarëve të Kosovës. Sepse qytetarët e Kosovës po na shikojnë sot, po na dëgjojnë, na matin dhe nga ne presin seriozitet, unitet e mbi gjitha drejtim për vendin. Të dashur bashkëveprimtar, Kosova që zgjejmë sot nuk është Kosova që e kemi ndruar, nuk është ai Kosovë për cilën kemi punuar, që sakrifikuam e luftuam. Sot vendi ynë është i lodhur nga konfliktet, i raskapitur nga krizat e pasyshme dhe i mbytur në përplasjet panevojshme e të parësyshme politike. Është një Kosovë e futur në çorsokak institucional, e humbur në aventurat e një pushteti që nuk e njeh dot moralin demokratik. As përgjegjësinë shtetare, edhe më pak aleancën strategjike që e ka mbajtur këtë vend të sigurt për dekada. Kemi sot një ekonomi të ngurtë, pasigurt, me bizneset lodhura, me investimet bllokuara, me potenciale të mbyllura, e të mbytura dhe me njerëz të dëshpëruar që vazhdojnë të kërkojnë një jetë stabile. Kemi një shëndetësi të praktizur, me spitale pa mjete dhe me mjek që largohen çdo ditë. Kemi një arsim që ushqen diploma, por jo dije, një që prodhon letra, por jo shpresë, që lëshon certifikata, por asnjëherë të ardhme për vendin tonë. Kemi institucione që janë kthyer në arinë përplasje e jo në gjenerator të zhvillimit të vendit. Në arenën ndërkombëtare, Kosova është e izoluar më shumë se kurrë. Një vend pa përfaqësim në Këshillin e Evropës, pa lëvizje në integrime, në masat e Bashkimit Evropian, në konflikt të hapur me partnerët strategjik tonë, tani edhe pa dialog strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke humbur çdo ditë miq të çmuar që na kanë shndruar pranë kur askush tjetër nuk i besonte rrugtimit tonë. Kjo është plagë e madhe për shtetin tonë dhe është pasojë direkte e një pushteti që nuk njeh më kufi, që nuk njeh më dinjitet e nuk njeh përgjegjësi. Gjithandej nga shkojmë, takojmë njerëz të plengosur, djemë me vajza, burra e gra, që mendojnë largimin nga Kosova. Punëtorë që rrinë pa pagat mjaftueshme për një jetë të dinjitetshme në vendin e tyre. Familje që mezi ja dalin muajit. Biznese që punojnë në nënkërcënim të përditshëm nga inspektorate politike partijake. Qytetarë që na pyesin çdo ditë, a ka shpresë Kosovë, a ka një rrugë tjetër, a ka një forcë që mund ta kthejë vendin nga ka humner që ndodhemi sot. Do themi natyrisht se ka pas gjithmonë,
është lidhja demokratike e Kosovës, shpresa e parë dhe e fundit e Republikës Kosovës. LDK ka qenë forca qetësisë kur vendi kishte frikë, ka qenë forca arsyes kur vendi kishte pasigurim, ka qenë forca shtetit kur vendi rrezikonte shpërbërje, ka qenë forca e besës kur vendi luftonte për jetë, ka qenë forca e rrugovës kur askush nuk besonte se rruga e tij mund të fitonte. Dhe sot LDK është sërish po ajo forca që mbledh njerëzit rreth vlerave, jo rreth frikës, rreth planeve për të ardhmen, jo rreth improvizimeve të tashme elektorale, rreth një vizioni të qartë, jo rreth hakmarrjeve të vogla partijake. Pra LDK-ja mbet forca që mbledh njerëzit rreth shtetit e jo rreth individëve. E prandaj në këtë moment, nga kjo sallë, duhet të dalë një mesazh i qartë për çdo qytetar të Republikës Kosovës se lidhja demokratike e Kosovës është gati. Gati të marrë timonin e vendit, gati të japë qeverisje të dinjitetshme, gati të zhbëj dëmet e bëra, gati të sjellë standard evropian të punës e politikës, gati të rikthejë Kosovën në rrugën e saj origjinale euroatlantike, gati të rifitoj besimin e qytetarëve dhe respektin e aleatëve. Kosova ka nevojë për ne, sepse për një vit të tërë mbetëm në krizë. 10 muaj me radhë, Republika Kosovës është mbajtur në blokad nga dikush që nuk e kupton demokracinë, nga dikush që nuk e njeh rregullin themelor, se shumica ndërtohet, nuk improvizohet, se legitimiteti fitohet në kuvend dhe tek qytetari e jo në propagandë. 10 muaj me radhë, vendi ka qenë peng i një njeriu që ka dashur qeverisë pa shumicë, pa numra, pa besim, pa legitimitet demokratik. Dhe një pushtet pa legitimitet nuk është më qeverisje të dashur antar të Këshillit Përgjithshëm, një pushtet i tillë është uzurpim. Përkundër vendimeve të gjykatës kushtetuese, përkundër 48 shkeljeve të konfirmuara të gjykatës kundërkushtetuese, përkundër konstatimeve të gjykatës supreme për uzurpim, përkundër çdo norme ligjore dhe çdo standardi demokratik, sot kemi, në i thënshin ashtu, një kryeministër herë në detyrë e herë deputet, që vazhdon që ndroj në detyrë gjithsesi pa legitimitet të qytetarë. Kemi ministra të shtetit që qëndrojnë në detyrë pa të drejtë. Kemi deputet që mbajnë 2 funksione në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Kemi një qeveri që sillet sikur ligji vlen veç për të tjerët, jo për ta. Pra kemi uzurpim të pastërt të institucioneve të Kosovës nga njerëz që dinë se nuk kanë shumicë demokratike, nuk kanë mandat dhe nuk kanë besim qytetar, por nuk duan ta lshojnë karrikën. Nuk e lshojnë karrikën e pushtetit sepse mbesoni me sasinë e krimit dhe të hajnisë së bërë në institucionet e Kosovës për këto 5 vite, me gjithë mafin energetike të një vuku që vendos për Kosovën dhe ka lëshuar rrejnë këtë vend thellë, me devijimin e madh, kombëtar, prishjes së rendit, kushtetues të shtetit, ju them, ju siguroj se ditën e parë që ata nuk janë më në atë karrikët e pushtetit, do të përfundojnë prapa grillave. Prandaj ata dinë se vetëm me pushtet, me çdo çmim e me çdo kusht mund të ikin vendit të vetëm që ju kanë mbetur sot në Republikën e Drejtë Kosovës. Prandaj nuk e shohin karrikën. Prandaj qëndrojnë aty, pa legitimitet, me lojra plot politike e me shpikje procedurash jo demokratike, të cilat duhet më pas t'i adresojnë në gjykata kushtetuese e supreme të Republikës Kosovës. I kanë bërë të gjitha, nga bllokimi i shtetit tek bllokimi i komunave, nga shkeljet e panumërta të kushtetutës tek refuzimi i konsenzusit. Ju ofruam si që deni dhe unitet, e refuzuan. U tallën me qeverinë e unitetit për ta kërkuar në fund për krizën që e kishin shkaktuar vetë, e mbirmanin vetë, e ushqenin vetë. Ju ofruam dhe kapërcimin e krizës, të ngërshit financiare buxhetor për të cilën shpenzonin ditë pa fije konsiderate me mandatar të ndryshëm pa numra e mandatar të ndryshëm pa legitimitet. Na votoni qeverinë, na thonin thuj se shumica falet e nuk fitohet. Na votoni ministrat, kryeministrat, cilin do, vetëm na leni që ndrojmë edhe disa ditë në pushtet. Por që ta dim qartë, blokada nuk ka qenë asnjëherë aksident. Nuk ka qenë keq kuptim. Nuk ka qenë krize imponuar nga të tjerët.
Bllokada ka qenë qëllim në vetvete që nga fillimi. Që nga qasti, kur ata panë se nuk mund qeverisin më me shumicë qartë, vendosën qeverisin pa shumicë fare. Që nga dita kur u pa se numrat nuk u dalin, vendosën t'i zavancojnë ata numra me presion, arrogancë, blokad dhe shkelje kushtetuese. 10 muaj me radhë, çdo hap është bërë për të zgjuar krizën, e zgjatër krizën, jo për zgjidhur krizën. Buxhetet u vënuan me vedije, procedurat u shpërfillën me vedije, komunat u lanë në pasiguri, kërcënim dhe blokadë me vedije, qytetarët u lanë në mjegull me vedije, sepse për ta blokada është oksigjen politik. Kriza politike është mjeti vetëm për mbjetesë, pa konflikt, pa armiq imagjinar, pa tension të përhershëm, po shteti në ikje nuk dhe dhe s'mund të ekzistojë. Ata nuk deshën zgjidhje, deshën kohë, nuk deshën stabilitet, deshën spektakël, nuk deshën institucione, deshën skenë politike për monologën e tyre. Dhe në këtë drejtim, kanë goditur vazhdimisht lidhjen demokratike të Kosovës, sepse e dinë shumë mirë se rreziku për populizmin nuk vjen nga mediokriteti politik i të tjerëve, por nga idealizmi rogovist i lidhjes demokratike të Kosovës. Ata dinë se projekti i tyre për ta rënuar LDK-n, kur e patën për një moment në 12%, nuk do t'ju realizohet më kurrë. Ata nuk e kanë kuptuar se LDK-n nuk e mashtrojnë as me pushtet, as me privilegj, as me ofertë, dhe jo më kur LDK nuk ka kush që mund të ndajnë nga jashtë, LDK është e fortë, LDK qëndron, LDK do të qëndrojë. Sot, secili e di se LDK fjalën e dhënë para antarësisë, para votuzët vetë e mbanë. Kur themi jo me ta, mbetet jo me ta deri në fund. Dhe s'ka ofertë, s'ka pozitë, s'ka privilegj, s'ka gjë që ndryshon besatimin e LDK-s me popullin e vetë. Prandaj, sepse dinë që është kështu, duan të rënojnë këtë LDK, sepse rritja jonë i frikson. Kjo tendencë rënimi duket pak edhe komike. Jo sepse nuk na influencojnë, por si të marrësh seriozisht dikë që ditën të ofendon e në mbrëmje të kërkon partneritet për bashkëpunim. Pavarësisht gjitha, LDK nuk çon kokën për ta. Le të bëjnë çfarë të dojnë, por le ta bëjnë tash tutje në opozitë. Ky është dhe ky do të mbetet qëllimi ynë. Ne nuk jemi këtu as për të akmarr, as për të shyer me konflikt, as për të rënë në nivelin e sharrjeve dhe shpifjeve të tyre. Ne jemi këtu për të thënë vërtetën dhe për të mbrojtur shtetin, për të treguar se nuk pranojmë, s'do të pranojmë demokraci të rreme. Dua të them dhe disa fjalë të cilat nuk janë formalitet, por bindje e imja e thellë. Unë jam i vetëdijshëm se po marr përsipër përgjegjësinë e një udhëheqje që kërkon maturi, kërkon durim, guxim dhe vendosmëri në një betejë vendimtare për vendin tonë. Por dua ta them qartë, nuk ka barë që më rëndon, nuk ka sfidë që më tremb, nëse në këtë betejë jemi bashkë dhe këtë betejë udhëheqim bashkërisht. Sepse vetëm së bashku ne mund ta kthejmë Kosovën në normalitet demokratik, në partneritet euroatlantik dhe në zhvillim të mirëfillt. Ky fundja nuk është mision personal, është mision politik i ynë. Ky është mision kombëtar dhe është mision, mos harroni, i lidhjes demokratike të Kosovës, i partisë që ka ndërtuar shtetin, që ka ruajtur orientimin perëndimor dhe që sot mban shpresën e rigjenerimit të vendit tonë. Këshilli i përgjithshëm sot në rendite ka aprovimin e vendimit të kryesisë qendrore të lidhjes demokratike të Kosovës për nominimin tim si kandidat të shtëpisë më të vjetër të demokracisë për kryeministër të Republikës Kosovës. Ky aprovim, para se të jetë privilegj, është përgjegjësi e madhe që më vije pisupe dhe për të cilën jam gati. Jam i gatshëm të pri, jam i gatshëm të ecim bashkë, jam i gatshëm të mbaj peshën e kësaj detyre në emrin tuaj, në emrin e vendit tim. Shpresoj që Zoti më jep forcë, dije e maturi, t'ju pri në këtë garë me dignitet. E janë gjithë së bashku të bëjmë këtë betejë. E janë me unitetin tonë të brendshëm, e janë me besimin tonë për bashkët, e janë me idealin e madh tonë rrugovist, të maturisë dhe të shtetformimit. E janë me bindjen se Kosova mund ngrihet, mund zhvillohet dhe mund të ecë drejt perëndimit me plot dignitet. Kosova është në një moment kritik, por ajo nuk është e pashpresë. Kosova është në një udhkryq, por ajo nuk është pa rrugdalje. Kosova është në krizë, por jo pa forcë për të ringritur. Dhe ajo forcë jeni ju, ne, Lidhja Demokratike e Kosovës.
me maturi, me mençuri, me qetësi, me vendosmëri. Le ta marrim këtë përgjegjësi me kokën lart dhe me zemër të qartë, le të nisim nga sonte këtë rrugtim, le të dëshmojmë ndonjëherë se kur do të kemi përgjegjësi, Kosova ka shpresë. Zoti e bekov Kosovën, Zoti e bekov lidhjen demokratike të Kosovës. Ju falenderoj shumë.